Sekretari Amerikan I Shtetit John Kerry dhe Ministri I Jashtëm Rus Sergej Lavrov pritet të takohen sot në Paris për të vendosur për rolin e Iranit në ndalimin e luftës civile në Siri. Kerry theksoi se takimi I kësaj jave për paqen në Siri është një test I besueshëm për forcat opozitare, të cilat kanë kërcënuar me injorimin të këtyre bisedimeve. Koalicioni kombëtar sirian është duke vlerësuar idenë e bojkotimit të takimit të parashikuar me 22 janar në Gjenev, pasi është kritikuar për mospërfaqësim të plotë të 10 grupeve opozitare që kërkojnë përmbysjen e presidentit Bashar al-Assad. Kryediplomati amerikan John Kerry ishte të dielën në mesin e 11 kombeve që I bën thirrje koalicionit të moderuar opozitar me në krye presidentin Ahmad al-Jarba për të siguruar pjesëmarrjen në këtij grupi në takimin e Gjenevës. Ministri I Jashtëm iranian Mohammed Javad Zafir tha të dielën se Teherani nuk po kërkon më ngul mjeftesë për bisedimet e 22 janarit.